Përshëndetje të nderuar shikues, në vazhdim do të flasim me dy kandidatët për kryetar të komunës së Suharekës, të cilët kanë shkuar në balotazh nga zgjedhjet e 22 dhjetorit pra këtë diel. Do të vendoset se kush do të jetë kryetar i Suharekës. Do të vazhdojë të jetë Sali Aslanaj i Lidhjes Demokratike të Kosovës apo do të ketë ndrim pushtetesh? Do të bëhet zoti Bali Muharremaj nga Aleanca për Armiqësinë e Kosovës. Mirëdërë zoti Muharremaj. Mirëdërë zoti Aslanaj. Mirëdërë. Me që ju keni dalë të parët nga 22 dhjetori, atëherë dua t'ju pyes nëse prisnit të rezultat, ishin pritjet reale tuaja këto? Jo, më thonë të drejtën në kompletin rezultate dhe më të mirë, mirë po kështu kanë vendosur qytetarët e komunës së Randës. Edhe fundit jam i kënaqur me rezultatin që kemi arritur me 22 dhjetor të këtij viti. Çfarë prisnit? Çfarë rezultate? Po kemi përprit diku ne të kemi përsi shumë më të madhe, për shkak të punës dhe të angazhimit që kemi bërë plot 4 vite, vazhdimisht në terren, vazhdimisht në me qytetarët e komunës së Randës. Dhe kom prit më shumë, po me këtë rezultat jam i kënaqur dhe shprej rastin mi falenderoj të gjithë ata që dhanë votën pa dallim partije politike. Zoti Aslanaj, ishin këto pritjet tuaja? Prisnin diçka tjetër? Absolutisht, gjithmonë kur hish në garë, gjithmonë presish më shumë, por mendoj që vërtet ndoshta është një rezultat i cili ka mbledh, kemi ruajtur kontingjentin e votave për DK-s. Diçka rezultati ngjashëm me ato para 4 viteve ku kam dalë fitues. Dhe tash kjo raunda e dytë është një kalkulim dhe një vlerësim që japin kryesisht nga partitë tjera të mbetura jashtë konkurrencës. Dhe mendoj që ata do të vlerësojnë që komunat ta qeverishin prapë ne sepse kemi lënë përshtypjet mia, kemi bërë punë të mëdha për këto 4 vite rresht. Me që thatë që keni ruajtur kontingjentin e votës, prisni që të keni vota sërish nga kontingjenti i LDK-s apo nga subjektet që janë në konkurrencë tashmë? Kemi identifikuar edhe një pjesë të kontingjentit LDK-s që i cili për arsye të ndryshme nuk ka dalë në zgjedhje dhe ajo do të jetë një rezervë shtesë, por gjithsesi presim edhe vota të gjithë qytetarëve të komunës së Randës sepse vërtet kemi lënë përshtypjet mia me punët e mëdha që kemi bërë në gjithë vendbanimet ku kemi arritë që infrastrukturën vërtet ta përmirësojmë në nivelin më të mirë të mundshëm, pa pretenduar që kemi përfunduar sepse ka nevojë ende. Po, do të flasim për ato, zoti Muharremaj, do ta ruani këtë votë që e keni marrë apo pretendoni ta rrisni? Jo, unë besoj që qytetarët e komunës së Randës kanë treguar dojnë ndryshime, kanë treguar me 22-tin, besoj që me 18-tin do të ketë një numër shumë i madh qytetarëve që do të votojnë për Bali Muharremin për kryetar të komunës për 4 vite tash. Po, nisim tash të flasim me atë se pse ndodhi zoti Aslanaj që të mos jeni të parë këto ju ndëshkuan për atë që keni bërë gjatë mandatit të kaluar apo çfarë ndodhi që doli të dytët? Po jo, strategjia jon ka qenë vërtet që të mobilizojmë elektoratin e LDK-s. Edhe pastaj eventualisht në rundën e dytë të kërkojmë edhe votat e partive tjera. Dhe ky një fenomen ka ndodhur në Tiranë që ky bashkëpunim i panit për zgjedhjet parlamentare ka dhënë efekt pozitiv edhe në zgjedhjet lokale dhe po më duket zoti Muharrem ka shfrytzuar maksimalisht atë afërsinë me PDK-n dhe nismën edhe ato parti janë përgjysmuar dhe kanë shkuar një pjesë e madhe votave të zotit Muharremaj. Kjo është me shifra në pikën tuaj. Kështu është? Po, absolutisht po dhe mendoj që thash kur kemi ruajtur kontingjentin e votave të LDK-s, përkandoj diku afër 10.000 vota janë pikërisht votat të LDK-s dhe tash rrundën e dytë presim që të përkrahen nga të tjerët. Ishte ndëshkim votë për zotin Aslanaj apo është shfrytzuar në maksimum atë çfarë tha zoti Aslanaj nga PDK-ja dhe nisma? Jo, unë besoj që këtë herë ku marr votë edhe për LDK-s, edhe për PDK-s, edhe për nismës, edhe për VV-s, ku marr për gjithë qytetarëve në komunën e Randës. Zoti Sali Aslanaj është ndëshkuar për shkak të mospunës që ka bërë për 4 vite të ardhshëm dhe besoj që qytetarët janë shumë real edhe besoj që kanë dhënë vlerësimin e fundit dhe besoj që do të japin vlerësimin më 19-tin. Po s'mund të thot ashtu, sinqerisht jo për me veç demantu, por kur unë marr si kandidat për kryetar, marr diku 2000 vota mbi partinë. Dhe pse partia jonë, partia e parë ka dalë për asamble komunale, ata s'mund të thonë që kanë ndëshkuar përkundazi, ka votuar dhe qytetarët jashtë LDK-s, por gjithsesi po them bashkëpunimi me panin që kanë pas ka treguar rrugën dhe apresimin tyre në partive të cilat kanë shfrytzuar maksimalisht. Unë shpresoj që kjo do të ndikojë negativisht për rundën e dytë, sepse pjesa e cila në rundën e parë ka votuar për zotin Muharremaj e ka dëshpëruar pjesën tjetër, të cilat me një farë forme janë ndjerë të tratuar sepse kandidati për DK-s është votuar pak. Unë nuk mendoj ashtu, unë mendoj pak më ndryshe, unë kam 4.000 vota më shumë se partia. Ato 4.000 vota janë qytetarëve pa dallim partije politike, edhe besoj që edhe anëtarët ta kenë përkrahjen edhe më të madhe. Qytetarët e komunës së Randës dojnë ndryshimet kanë filluar me 22-tin, por besoj që ndryshimet e mëdha do të ketë me 19 muaj. Po, me që po flasim për atë se kur kemi zakonisht e them çdo herë kur në studio kemi kandidat që janë aktualisht kryetar dhe që synojnë të marrin edhe një mandat, nuk mund të ikin debatit se për çfarë është bërë në 4 vitet e kaluara. Atëherë pse morin ndëshkimin? Çfarë nuk u bë zoti Aslanaj? Çka nuk u bë, më thon të drejtën, 3 vitet nuk kanë punu, kanë nejt, e kanë nis 2 muajt e fundit tash me punu.
kanë fillu me shumë projekte të reja, do më thonë. Një ashtu nuk ka arrit mirë gjuparet, nuk ka arrit planifikimin e buxhetit që ka bërë me shfrytzu do më thonë maksimalisht. Edhe për këtë arsye nuk ka mundësi 2 muajt e fundit të punohet, sidomos në kohën e fushatës. Edhe besoj që ka kthyer një numër mjaft të mjeteve, ka shkuar suficit, edhe qytetarët nuk janë të kënaqur me punën 4 vjeçare të zotit Sali Aslanaj. Nuk ka pas përmirësim as në arsim, shëndetësi, edhe gjitha porat e jetës, ndoshta më thonë, por për këtë arsye edhe ka marrë vlerësimin e qytetarëve me të 22 këtij muajit. Zoti Aslanaj? Janë Po, natyrisht që vlerësimet e zotit Marrema janë shumë subjektive dhe nuk mund të marrin qytetarët për relevancë, sepse vërtet janë vlerësimet një kundër kandidatit që pretendon me ardhmë në pushtet në çdo formë, në çdo mënyrë, në këtë aspekt unë e mirë kuptoj. Por unë mendoj që vërtet ky votim që është bën me 34.5% për kandidatin për kryetar është një vlerësim që ka bën fillestar, edhe thash ky rezultat ka qenë edhe para 4 vjetë dhe numri i dytë ka humbur balje shumë rënd. Në këtë aspekt unë mendoj e njëjta do ndodh prapë sepse kanë vënë një dëshpërim të madh pikërisht të atyre partive që kanë mbetë jashtë konkurrencës, pikërisht me sjelljen e zotit Marrema i kashë antarëve dhe simpatizantëve të PDK-s dhe të partive të sitnismas, dhe kjo ka bën që të ndihen keq. Flasim për projekte tash zoti Aslanaj. Jo. Ky tha që keni dështuar në qeverisje. Nuk pres diçka tjetër. Sinqerisht më thon, po kur di tham zoti Marrema që kemi realizuar 350 projekte ku secili vend banimi ka mbi 5 të 10 projekte të fshat, atë e demantojmë plotësisht. Edhe unë po mundon gjithmonë ta mirale ta pashësat gjendje. Si vjet kemi prezantuar më shumë projekte, kemi promovuar më shumë projektet. Vitet të kaluara besoni që as kemi bën asnjë projekt shëritit, asnjë ceremoni, edhe vetë që kemi kryer projekte dhe pa një ceremonie. Këtë vit kemi bën pak më shumë reklam, pak më shumë promovim, edhe është alarmuar zoti Marrema se çka po ndodh. Po unë garantoj zotin Marrema që nuk e fitojnë rrugët. Nuk e infrastruktura nuk e fiton zgjerat, i fiton njerëz në terren dhe besimin që kanë në njerëz. Unë besoj pikërisht në ato që qytetarët e Thrandës më kanë si të dëshmuar, si njëjtë fjalës, të besës dhe në asnjë mënyrë nuk do të hezitojnë të votojnë sepse di me thonë që pak premton, por shumë realizoj. Kjo është çështja ime dhe kjo më ka mbajtur politikë themi shumë kohë. Zoti Marrema, zoti Aslanaj, qindra projekte të realizuara. Çka po mendon, domethënë brenda 10 ditës diçka pas ka ndryshuar sipas zotit Aslanaj, unë besoj që besimin jam të rritë çdo ditë qytetar pa dallim partie politike. Edhe si deputet i Parlamentit të Kosovës se vazhdimisht jam në terren, ndoshta jam më shumë sekretari i komunës, dhe ndoshta një më mirë terren e komunës së Randës, për arsye që jam në terren vazhdimisht. Mirë po njerë për thamë kryetarit të komunës s'kone pas punu, që ka është të punu 2 muajt e fundit, këtë konë okej, por nuk ka punu se s'ka pas me prej shërita, se s'ka punu kur gjatë 3 vitet e kalune, e kalon për 2 muajt e fundit. Mirë po thënë një fjalë popullore të na. Zoti Aslanaj ka thotë që kanë punuar dhe nuk kanë dashur që të promovojnë atë çfarë kanë punuar vitet e kaluara. Unë nuk e kam atë mendim, pasi që jam në terren vazhdimisht, do të jam më shumë sekretari i komunës si deputet i Parlamentit të Kosovës, edhe jam vazhdimisht afër qytetarëve, për këtë arsye qytetarët më njohin shumë mirë, jam shumë afër tyre, jam shumë konkret, e kam po edhe jo, për këtë arsye kanë dhënë vlerësimin me 22-ën qytetarët e komunës së Randës. Nuk është pak të jem dikun. Kthejmë edhe një herë tek zoti Aslanaj tha qindra projekte, zoti Marrema. Po unë nuk pajtohem se thotë qindra. Po nuk pajtohem, domethënë unë ndoshta për 4 vite është e vërtetë që mbos 350 projekte, mirë, po këto projekte kalon në fund, po asnjë s'ka mujt përfunduar, pasi që kanë met punë në çdo fshat i ka filluar i kalon ashtu çish ka filluar. Unë mendoj që ka nevojë vërtet piskajeu dhe gjëra sepse gjithmonë pretendohet që kemi suficit, dhe unë për sot kam marrë pikërisht dokumentacionin nënshkruar nga ish kryetari i Kuvendit ose kryesuesi i Kuvendit që ka qenë nga për 4 vite të kaluara dhe del që suficiti në kohën e juaj ka qenë 2 fish më i madh se në kohën e LDK-s. Kjo do të thotë që 2 herë më mirë kemi menaxhuar buxhetin e komunës dhe kjo demonton plotësisht një propagandë që po bëni që vitet të tëra që kanë mbetë para pa shpenzuar. Mundemi me shifra me realizu secilit, por i garantoj që kam të gjitha vendimet asamblesë komunale të 8 viteve. Ka suficit zoti Aslanaj? Absolutisht po, po ai suficiti është i pashmangshëm, diku 100.000, 200.000 euro janë të pashmangshëm për të pricat të vogla që mbesin nga projektet 500.000 euro. Është e pamundur me planifikuar 100%. Edhe është fenomeni tjetër i transferimit mjeteve vetanake. Mjetet që grumbullohen muajin nëntor dhjetor pashmangshëm shkojnë transferohen për vitin e ardhshëm, por ato nuk janë suficient, janë transferim ose bartje mjeteve në vitin e ardhshëm. Gjithmonë manipulon me këto shifrat sikur që është suficient. Vitin e kaluar kanë qenë 120.000 euro. Nuk jam të manipuluar, por unë kam një vendim të asamblesë komunale për vitin 2016. Mujnë pa dhe kamerë këtu. Është mbetja. Të dytë mund t'i drejtoni nga kamerat përballë që keni. 1.062.000 euro është, domethënë, kjo është Asambleja Komunale vitit 2016 që ka raportuar, nuk është ky vendim jam, po është i Asamblesë Komunale. Ku duket vendim shumë i Asamblesë Komunale. Pikërisht edhe vetë.
Pikërisht njëjtën e Maja ashtu që ta kemi dhe atë në ekran. Kjo është arsye edhe po e kam 10 vite ku keni qeverisë që sinqerisht po më leju prej udhëheqësit të lexojmë ato. Në vitin 2014 përmendet që ka marrë pushtetin ka dhënë dikun 85 kutime para mendoni 1/3 ose 1/4 në buxhetit me projekte që janë në vlerë 10.000 euro. Edhe aty të gjitha ato projekte ka pas keq përdorime. Unë do të marr vetëm shembull 2 projekte, nëse morëm analizojmë dekorimin për vitin e ri që ka bërë që kanë vlera dikun 9.900, nuk kanë shkuar më shumë se 3.000 euro. Edhe është një park të lagja gazhve, dikun vlera është kanë 9.900, mirë, por nuk ka pas punë më shumë se 2.200 euro. Aty në kanë edhe 15 vline që ndjen kohën e aleancës, i ka bën një 4 ulse drunit, tash në sens ka bën më shumë, vetëm 2 për marrë si shembull, por ka edhe tjera me marrë parasysh se këto janë nxjerr nga KRPP-ja, edhe është një vendim nuk është jami, po është i KRPP-s, domethënë vendimet që janë të vitit 2014. Tash më lejoni për dy atë kërkojnë vërtet me kuptim leju që më lejoni ti lexoj. Po, vetëm më vonë po kërkoj që ta shfrytëzojmë kohën sa më racionalisht, sa më shpejt. Maksimalisht do të jemi efikas. Në vitin 2010, qeverisën e zotit Marrajmaj kanë mbetë 743.000 suficit ose transferim të mjetëve. Në vitin 2011 kanë mbetë 615.000. Në vitin 2013, në 2012 në vërtet kanë mbetë 1.364.000. Dy fish më tepër. Të kjo domunal, vitin 2013 298.000. Këto bojnë së bashku me mbledh dalin diku 2.607.000. Ose nga LDK-ja që ka menaxhuar dalin 583.000. 2.600.000 me 583.000 janë diferencë tepër të mëdha, edhe po na kritikon pikërisht segmentin ku jemi më të fortë. Edhe tjetër, kuotimet. Së 2 muaj bën propaganda të rreshme, edhe tash ndërtojmë nxjerr pikër për pes komplet to shifra. Dhe del ky gjendje. Kohën e akës. Në vitin 2010 67 kuotime. Në vitin 2011 128 kuotime. Kjo është erë. Në vitin 2012 106 kuotime. Ti sqarojmë për opinionin që ti kuptojmë këto kuotime. Që vitë sakës. Kuotimet, ti sqarojmë opinionin janë vlera minimale 90.000. Do të më dalë me dokumente. Vitin 2013 87. Këto mund me verifiku sepse janë prej KRPP-s, nuk janë po. Dhe tash po him për kohën e LDK-s. Vitin 2014 88 kuotime, vitin 2015 77, vitin 2016 31 dhe vitin 2017 22. 2 fish më tepër. S'është vërtet. Gjithë. S'është vërtet. Po, zotëri. Unë përgjigj, unë kam të mëna vitit. Por arsye që po thot në vitin 2012 është e vërtet pasi që ne nuk e kemi pas planifikuar shpronësimin e pronave të Suharekës për shkak të autostradës, ato mjete lëshuar diku në muajin tetor, o kanë vlera 1.400.000 euro, nuk kemi pas mundësi e dish, do të thonë pedike. Po kjo ka ndodhur vetëm në vitin 2012 pasi që është bërë shpronësimi për vitin, shpronësimi autostradës. Pa diçka ka ndodhur në mandatin e aleancës. Në qeverisë në arkës investimet kapitale nga buxheti komunal janë dyfishuar krahasim me ty. Bashkëfinancimi, donacionet kanë qenë mbi 3 milion në vit, ndërsa tani keni fare pak. Ta sqarojmë, pastaj kalojmë atë. Edhe te kuotimet, pse po ndërhyjnë tash? Ta sqarojmë mos ik tash. Ngriti çështje zoti pastaj fillojmë atje. Mbi qeverisën Salia Slana investimet kapitale janë ulur dukshëm, si në grafikon. Domthonë ne kemi edhe këto se mund të argumentuar. Mirë, okay. Kthehemi nga kamerat e por të marrim përgjigje për çështjet që i ngriti zoti Aslani, patjetër. Jo, lutem përgjigjem që ato njerëz që folëm. Marrim përgjigjen për suficitet dhe kuotimet. Unë në këto vite im kon deputet, për vitit 2010 im kon deputet Parlamentit Kosovës. Nuk ishtoj, në vitin 2010 im kon deputet i Parlamentit Kosovës në mandatin e parë, në vitin 2014 im kon mandatin e dytë deputet në Parlamentit Kosovës, e kështu që ju e keni udhëheq, ju e keni udhëheq komunën e Tharandos ton kohën. Po vjen mirë më që kokna çaçi fort me udhëheq në Orhije komunës së Tharandos, po vjen mirë. Unë është vërtet që vazhdimisht im kon me qytetarët, vazhdimisht im kon terren, edhe si deputet, po jo vetëm kohën e aleancës, por kohën e Salia Slanaj. Çdo problem që kohën komunën e Tharandos që më kon pranë qytetarëve. E dinë edhe kryetari, por nuk do të më pranu. Si në kohën kur ka pas vështrime, si në kohën kur ka pas rreshje atmosferike të borës. Unë sinqerisht po them, po më ikish për temën sepse vëzë vetë dy temat që demantova plotësisht. Jo, si demantove, as jonën si demantove. Një vërtet këtë elaborimi tëm një është e vërtet që ku kam marrë, një kam gjetë bosh 3 miliona komunën tash ikun për juve, edhe dyta, rritja rrogave të shërbëzëve
civil nga qeveria qendrore ka zboglu buxhetin e komunës për 1.200.000 euro më pak kemi pas. Kjo e shpreh grafikonin e investimeve. Ky grafikon është shumë real. Ky grafikon është shumë real. Kjo ka ndodhur veç në vit, po dashur për 4 vite me pas, për 4 vite u dash me pas. Kurse tonë vetanoka, për 1.350.000 që kemi gjetur në kohën akës, sot i kemi diku 1.900.000. 500.000 euro më tepër kemi këtu bu. Asnjëherë nuk e pas tyra vetanoka më shumë se në kohën e Aleancës që ka dhënë për vitin 2009. Me dokumentacionin që kam komplet prezant këtu me raportet. Unë kam domethënë nuk kam çka do të shkruaj, po kam vendime origjinale të juaj. Ju i keni shkruar si vendim tash për para ato. Kjo është problemi që këta për 4 vite më shumë janë marrë me gjykatën me prokurorinë se çka i kanë kryer punë komunë, domethënë. Komplet stafi. Asnjëherë gjykatë kam qenë. Asnjëherë? Jo. Po vjen. Po çfarë marr jo, është marr stafi juaj. Këtë normale me pretendimet e gjykatës ose dikujt na më marr normale, shkon gjykata vendos dhe hecin. Po veç akuza keni dënime, keni dënime. Jo, absolutisht. Disa punëtorë kanë kthyer gjatë mandatit juaj që keni paguar pagesa, domethënë s'di ku i merrni ato parë që keni larguar njerëz pa bazë, ja ku e kthy gjykata në punë. A është vërtet? Kush është ata njerëz? Drejtori i shkollës të Sallagrazhit. Kush është tjetër? E keni disa njerëz. Lutem atë gjallën e një. Po kam qenë me ndëgjuar. E tash si po don, kimë pas sa dush. Tash po dosh, siç. Edhe për një rastit po mundesh me nxjerr një konkluzion për gjë. Po fillojmë prej raportit editorit. Jo, çata njerëz që mos ik, lutem. Ai tash trego kush janë çata të tjerë. Tash i xhojmë rën. Derisa të vazhdojmë zonë të kërkojmë nga regjia që të na le funksional atë monitorin që kemi përpara, sepse është gati për të fikur. Po. E keni rastin akt gjykim, aprovohet kërkesa paditësit Saadet e Bytyqi nga fshati Gjinoz, që është me master e keni pranuar një në bashkëllor, është një padin gjykat që ka fituar me vull gjykatës. Ju lutem. Çka është ajo? Çka është? Në ta shohim kamerat. Nuk punë drejtë më anku për një vend. Vetëm shojmë më lart që të fokusohet me kamerë, po. Ku janë implikimet? Tash tregoj. Po, vazhdoni zoti Morena. Edhe një herë plezoj. I aprovohet kërkesa paditëses Saadet e Bytyqi nga fshati Gjinoz kë Suharekë si bazë me të cilën ka kërkuar. Domethënë kjo është gjykata themelore ka vendosur prezident. Edhe keni paguar. Nuk besoj që ka përfunduar fundi gjykatës së çfarë. Një ashtu në mandatin juaj keni marrë një 2 punëtorë në fshatin Gjinoz, kur keni ardhur dhe keni larguar, edhe këta i kanë fituar, edhe që kanë të shtëpia vazhdimisht pagesat. Kush janë? 2 Gjinozit janë. Por me emra se sinqerisht po them. Po kur i përmendni njerëz me emra mbi emra, besoni përgjithësinë me vetë, sepse ato janë raste publike, nuk janë në fshefta. S'kan fituar në kontekst ta dim. Derisa të gjejë, të marrë përgjigjen për çështjen e parë. Po sinqerisht unë e di një ankesë që ka bën kjo zonja Bytyqi për një rekrutim që është bën dhe pranuar dikush tjetër në punë, kjo është ankuar në gjykat, janë procedura, nëse vendos gjykata më kthyn vendin e punës, rishpollet konkursi dhe mundet me fitu. Por absolutisht nuk ka një farë implikimi buxhetor në këtë drejtim, dhe nuk ka një farë dënimi për komunën ose një farë kthimi të parave që përmendni. Dhe unë mendoj që largimi mbi cilën bazë? Jo, s'është largu fare. Jo, është çështja një drejtore që përmendet me emrin edhe e shtyna me një farë forme ta prend. Është vlerësuar me performancë që të mjaftueshme. Mas 4 viteve po s'është largu kurrë nga puna dhe më njëherë ka kaluar profesor trasimtarit. Gjykata ka thënë ka vendosur që nuk është bën me procedurë të rregull kjo. Edhe ka vendosur që më kthyn vendin e punës. Është kthyr po e ki rastin e Ibrahim Zanelaj që e ki largu pi punës dhe masane ka marrë që ku kipej që ku janë parat që më pagu. Jo. Shumë çesharokë. Mirë, çesharokë. Ibrahim Zanelaj edhe një tjetër ka qenë Përmbarusi ka pagu para. Jo kem shumë qera, jo mbas kem qera. Keni marrë pa kontratë, pa kufar. Kem qera. Pa kontratë edhe në gjykata në bazë dëshmive që ka bërë drejtori i atëhershëm i shëndetësisë e ka marrë për bazë që pas ka punu, por kur kërku kontratë njërin e kanë mbajtur vjerë 3 vjet e kanë mbajtur pikërisht administrata këtyre dhe gjykata ka vendosur. Jam i lumtur që ka vendosur m'ia kompenzu sepse njëri ka punu po pa kontratë. Pa kontratë. Po, domethënë ju keni shumë i lumtur jam që ka këtu kontekstin po s'ka pas kontratë për juve. Se në kohën se kam qenë unë e kam marrë rrugën me rregull dhe ka qenë shumë rregull me dokumentacion. Manipulimi me para publike nga drejtoria e arsimit për transportin e zonësave. A di që thëshe për këtë kompani Çadraki? Çadraki është nën kontraktore Ditisonit. Ju e dini kush është Ditisoni? Ja se di vëllai. Ë? Nuk e di vetë Çadraku. Jo, më di. Zoti Marrëma. Kryetari i komunës je, atë çysh. Kush e pas kam në gjykatën? Çadraku përmend. Lutem. Asnjëherë nuk u kon, edhe nuk di këtu shkruan ka pas 19 punë. Proces arsimit keni paguar për 20 ditë. A keni punuar ndilla dhe shtunë?
Diti Soni përmend zotin Marrema. Kalendari vitit shkollor, Një sekond, zotin Marrema. Zoti Aslana e ka mundësi. Po, e ka mundësi sepse Diti Soni thotë dëshmitar zoti Marrema. Pikërisht për transportin e nxënësve, i cili nuk ja kompenzuar në kohën kur ka qeverisë pikërisht zoti Marrema. A ki protokolune, a ki vull dikun? Absolutisht punë, ta tregova në një emision tjetër. Jo, çfarë vull? Unë krejt jap me vula. Vetëm nga kamerat, keni dokumentacione. Një pjesë e padive, po duket se po lexojmë me vulat protokolune. Një pjesë e padive edhe që kanë fitu kontestet. Unë po t'jap që kanë fitu kontestet. Shihet vula e po vetëm nga kthej ka kamera. Po, çilla vula është edhe kujt është ajo? Vula është e gjykatës themelore të Tiranë, po. Edhe pastaj vula tjetër e gjykatës themelore të Tiranë, po fotokopimi e ka zbe vulën. Po kjo kompani nuk ka drejt për arsye nuk është licencuar. Diti Soni po të pyes. Do ta vendos gjykata, do ta vendos gjykata në kohë çështje. S'ka licencë, lutem. Atëherë po punon te tjetër s'pedi se s'ka licencë. Unë vetëm them si pa di. A bën me ty të kush o Diti Soni te ti kush punon? Jo, sinqerisht nuk e di kush është. Është me emra thuj me emra. Është i Dubravës. I Dubravës? Po. Është i Dubravës. Nuk e njoh. Po më janë mirë atë. Unë s'di atë është ka bërë komunën kur spinjove njerëz. Kur spinjon njerëz? Po. Po sot e thonin kryetari më njoft gjithë. Po ju i keni dhënë këto punë, si kam unë. Jo, absolutisht. Ki sa dush edhe më qetër, shiqo. Si mos ta harxojmë këtë debatin me këtë çështje. Jo, do shkojmë vetëm me protokolune prej gjykatës. Pa di nga shtetarët e Gjerkucit. Po, mora vesh u konsultova. U konsultova. Kërkoj falje se kisha pas ditë debatin e kaluar, mora vesh që ne ka pas ditë një, edhe unë thash e inkurajoj qytetarin, nëse vlerëson që ka bërë diçka pa drejtë. E ka përmendur në të Shqipronin. Të lutem. Çku ka fituar 2015 në 16 në pa ditë për juve që ka kreditonë parë. Çfarë mirë? Jo, 2015-2016. Është shumë interesante, Shqiproni ju pa ditë juve tash ti ma kthen mua. Jo, s'po ta kthej ty, po kjo është e jota se. Jo, nuk. Prapë të më dhon udhëheqësit e emisionit dhe me po që pa diun për vitin 2000. Vetëm kthej nga kamerat zoti Aslani. Nga kamera për vitin 2011-2013 se kam qenë kryetar atëherë, okay. Jo, nëse jam qenë kryetar 2015-2016, po plas. E çka për 2011-2012? Çu ku ka vula, çoj. Çka për 2011-2012? Po shkon kryetar, shkon kryetar. Shumë mirë, shumë kollaj ke gjetë. Shkon. Po këtë din që ke. Unë po folej për vitin 2015-2016. Dëshmitar thot Bali Marremi është. Ç'ço. Nuk s'u ka thirrur atë kush në gjykatë mu që 4 vite. Zi që ka ndodhur që 8. Këtë protokolune, këtë në gjykatë. E kam edhe sera, po këto të lëm debatin e fundit të eta gjara kanë më konë shumë interesante për shqiptarët. Nuk e di çka ju ke bën njerëz që nuk i ke paguar, tash ti ke shkuj ke premtuar që marrë, po do t'ja kthejmë borxhin. Çdo kujna që kam borxh dhe vini aparat. Nolit Bamirsit krejtve unë ku kom në shkruaj bjerë unë ja aparat. Ku kom në shkruaj ja aparat. Borxhe me mira me qindra mijëra euro të cilat kemi premtuar që kur të vim po shtet t'ja kthejmë. Unë s'po di atë me pas mundsi unë jam këtu. Unë që 8 vite kur na kon kryetari komunës se pas na ditë, domethënë për marr vesh sot epizod të Aslanit. Keni ofruar premtimet e tilla, keni bërë zoti Aslani? Jo, unë po të garantoj që ka edhe në program e ka premtime për avë, unë të gjitha po të qesë në dokument, domethënë protokollunë në gjykatë. 400 vende janë vende për avë, me kriju një iluzion, me kriju një Jo, unë s'jam të premtue, unë jam të zotue. Edhe kemi premtuar për një vend punës në Samadraç për 6 vite, për një administrator që ka më dhënë 6 vite. 6 vite ata janë identifikuar 6 vite. Siç nuk kanë ndodhur me premtuar kërkuna të sot vend pune. Po ju e keni fabrikuar kontrata freskë, do hajde në shkruaj kontratën. Ke fabrikuar cili? Hajde në shkruaj kontratën hinë punë. Ju jeni të shkuar në profesor. Ku ka ndodhur këto raste zoti Aslani? Ka ndodhur, sa dush, edhe kontratat imagjinojmë hajde në shkruaj se hinë. O, siço, te vetëm me dokument do kisha pas dëshirë me dal me dokument protokollunë në gjykatë. Që s'u kanë akuzuar që 4 vite. Ku shkon bën në Parlament të Kosovës si deputet kanë mundësi. Ka tregova vula gjykatës themelore në Tiranë, e cila nuk po vret mirë për shkak të As po vret mirë, jo, do të vret se këto të mia po vren shumë mirë. Më vret. Ja çu sa mirë po vren, çore. Po e paske bodje. Jo, unë se kom bë. Valla dje paske. Kamera, hajde. Kamera, rritne. Kryetari komunit rinis juaj është ju ka pa ditë. 13-6, vula 13-6-2017. Rritni lutem kamera, 13-6. Se pas kom bë dje. Ai do në tjera. Fshatet elektorale ku ka kjo. Ai do në tjera vula. Se po përfundojmë me vula të flasim për çështje tjera. Nëse pajtoni sepse besoj që unë mendoj që vërtet nuk na ka hir në një platformë që t'japin premtime të cilat krijojnë iluzion të tij. Hajde, po flasim për premtime. Çfarë premtime ka dhënë zoti Aslani, zoti Marrema sipas zoti Aslani që s'mund të realizohen? Thelb është premtimi themelor, mashtrues është pikërisht 400 punëtorë në shëndetësi dhe misionin social.
Mashtrues është fundën kryes. Në shërbimet, është i kufizum, numri i kontrollit është i kufizum nga Ministria e Shërbimeve Publike. Edhe sot për me punsu ose një konkurs me shpallë, do duhet me marrë leje për Ministrisë Financave. Ministrisë Shërbimeve Publike janë një njeri me punsu. Ky ju shpallë luftë këtë ministri dhe thot 400 punëtorë do t'i marrë në shërbime shëndetësore dhe shërbime sociale. Mashtrim total. Optiko është edhe jashta rregullave elementare sepse kur thosh do me përkrah bizneset, edhe kur rritish masën e njerëzve punësuar në shërbime publike për të garantuar që nuk shkojnë së bashku, sepse prej bizneset kemi marrë mi pagu ti kem. Taksat dhe tatimet e biznesit janë ato që paguajnë. Jo, ka donacione. Është një platformë shumë mashtruese dhe shumë transparente që nuk do duhem në asnjë mënyrë me pranë. Koncept social. Veç për kujt do të paguajnë edhe me dëshmoje me argumente. Çdo sen është e planifikuar. Po. Nuk janë to veç fjalë, nderuar zoti Saleas. Jo. Shiqo, unë veç me letrat, ku më thonë fillim. Asnjëherë nuk kam me thonë asnjë sen çka s'kom po. Shiqo, edhe njerë po tham për këtë program, ku kam i marrë pare, unë po tham që kam e bën marrëveshje me një organizatë ndërkombëtare. Ku ke që marrëveshje, duhet të prezanton me marrëveshjen, hajde. Ajo ç'është. Hajde mos janë ndërpunë, mos fol për qilles. Unë po të ngoj. Kush është ai ministri, hajde të shmona. Unë po të ngoj. Mos i mashtron njerëzit, hajde. Unë asnjëherë një jetë si mashtruar. Ti japi mundësi. Asnjëherë si ku mashtruar një jetë, e din që jam me fjalës, e din që kam po edhe jo. Unë po ju garantoj që në mandatin tim kanë me hin punë 400 vjet. Edhe njerë po thamë, shko pyte... Në përgjithësi 400 vetë apo në këtë sektor? 400 vetë vetëm shërbime shëndetësore sociale. O jo, shërbime. Janë 400 total, zoti Muharemaj, apo në këta sektor 400? Jo, në mandatin e arshëm për 4 vjetë punësore 1410, ka me pas edhe në 3 punës në bujësi 310, edhe ka me pas në biznes dhe ekonomi ka me pas në 503 punës, po njerë për thamë... Që i bje 2000 vetë punë? 1410, jo, 1410. Veç do është me asqarue kryetarit në të shkone të pyet Lutfi Azirin, Sfarcën, ku i kanë marrë parat me këto projekte që janë të punu me vitet tona, edhe ne kemi vazhdu me ato projekte kemi punu. Kjo në një, në ndy, ku kemi marrë parat? Ku po do në marrë kryetari komunës që dikon 400 vetë diplomojnë në vetë studentat që po thotë do t'ja japon ka 200 euro pagë, në mujt e keni thonë debatin e kaluar, vjen mirë, qoftë se keni këtë program, vjen mirë dhe unë kam e përkro këtë program, qoftë se arrinim i pague, ne kemi pagu për shërbës civil, gjitha fushat. Se për këtë ekonomisë, e kemi zonë industriale, për garantoj që mandatin për biznes, po mirë biznes, 500 vende të reja të punës, nuk po thëmë një mirë, kemi finalizuar, tash dalë të shëndësia, pa lem të shumë të akryp, që kjo është kulturë, unë është përzina. Mos ikë dhe përgjegjët Jo, po fillojmë ranë. Në ekonomi dhe në biznes, 500 vende të reja të punës në mandatin arshëm 4 vjeqarë, kemi finalizuar zonë industriale në Shirok, që s'kur gjos ke bo për 4 vite, sot ja ke nisë një kanalizim fond, edhe ato janë të angu firmat për arsye se jetu që vetëm 2 metra, se se keni bo projektin, pa projektin i të punue, për këtë arsye keni me dështu. 500 vende të reja të punës në biznes dhe ekonomi. 400 vende të reja të punës kanë më konë shërbime, shëndetësi sociale, çdo konë mirë mbajtje, fshatra, qytetit. 900, po, tjera. 900. 300 vende të reja të punës kanë më konë 310 në bujqësi. 1200. E 100 vende të reja kanë më konë arsim, edhe 100 vende shëndetësi. 1400. Administratë. 1410, 20. Një sekund. Këtë po Garantoni 600 vendet punës po bëjnë këto që mbledha unë. Zoti Aslanaj, një sekund. Këto vende pune i garantoni që do t'i japni zoti Muharemaj? Keni mundësi, ky projekt ka me fillu me 3 janar, keni mundësi në vitin e ardhshëm me na thirr në debat fund vitit. Edhe pjo garantoj që në vitin e ardhshëm ka pas investime kapitale për 1 vjet sa ka pas kryetari komunës për 4. Goxha premtimi i madh ky zoti Aslanaj. 1000 jo i madh. Rreth 1500 veta. Pamboles fare sepse sinqerisht po flet si më kon diletant politik, si mos me pas asnjë rrugë elementare, se për ndryshe, po them. Buxhetin e kemi pasur në mjaftim në asamblenë komunale, nuk e kanë votuar dhe jemi pa buxhet për vitin e ardhshëm. Pa të mjaftuar pikërisht do të kemi 1.300.000 euro më pak për shkak që ky s'ka votuar buxhetin për vitin e ardhshëm. Është vërtet se shumë kon pjesë aty. Edhe tjetra. I mblodha shifrat, 600 po dalin shërbime publike ose shërbime civile, që po përmëton punësim. Është një premtim tepër pa mbulesë, tepër i papërgjeshëm. Dhe konsideroj që vërtet është keq me lut disa të ri. Ne kemi premtuar që praktikën A dini unë pse e realizoj? A dini pse këtë realizojnë këtë premtim? Jo se kemi një barazim shumë mirë matematikur, sepse këtu kanë punuar ekspertë, unë po zotohem që kam me realizuar. Unë pastaj e vazhdojmë sepse këtu kanë punuar ekspertë. Unë qëllimisht nuk e vendosa komacin sepse bazuar në debatet e kaluara që keni pas,
Nuk i keni ndërhyrë edhe aq shumë. Polemikat ndodhin, por nuk i keni ndërhyrë aq shumë një Ne kemi tjetër. premtuar që studentëve të të kryjnë fakultetin, t'ja mundsojmë një punë praktike një vjeçare, qoftë në institucionet publike, qoftë në ato private, por me një pagesë minimale nga komuna. LDK ka premtuar këtë në gjitha komunat. Jo ke thonë 200 euro. Po pikërisht ka rrjedhë si propozim i grupit të ekspertëve të LDK, që kanë punuar këtë materialin që kanë për të gjithë Kosovën si koncept i përbashkët. A ki para po në program? Që është barazim matematik. Program, a ki para po? E kemi para po. Ku ki programi? A ki program? Po, pra kam Ku program. ki për programin? Ku ki? Nuk jam të thonë llogaritë, sinqerisht po them. Po program a ki? Po kam program. Po s'ki program. Është koncept programi që kam. A çaj ku ka program? Po, ç'ka program? Po vjen mirë. Po, koncept programi i LDK-s i kryetarit të aftonë. Po. Para janë gjithë të para. Kjo është pjesa e përgjithshme e konceptit të zhvillimit ekonomik të LDK-s që është bërë nga ekspert më të mirë që ka Kosova, të ekonomisë, zoti Hoti, zoti Abdigjiku. Ne jemi të folë për servise komunale dhe për servise nacionale. Ku ka paraqitje në aspektin e turizmit kemi shumë ma komunikues edhe në region. Si ekip, nuk i ekipa, po shohësh. Po akademi jemi për juve. Akademi ti nuk mund të më bëni një ekip futbollit. Shihet që se menaxhoni punët, si kontrolloni punët. Para mendojnë xhinat që 6 muaj ke nisni punë 200 metra si në gjendje me kry. Edhe shoqërisht ke bën, rruga është krejt xhinat 9 metra. E ki zvoglu rrugën për 100 metra. Jo, s'ka shans. Nuk ka shans. Po unë jam i xhinos, në sot kesh e këshyra. Po je xhinoset, po e ki prirje me thonë. Mirë, mos po nuk e ke vazhdu kanalin. Nuk e ke vazhdu kanalin. Ke shku me kanal të mbyllur, që këtë bëhet 3 muaj ka mbyll, domethënë qyret që ka shpunu 3 kilometra përpara, vazhdo që ashtu shumë mirë është. Absolutisht, po më shtin detale teknike që nuk janë natyrën e kryetarit, më marr me detale teknike. Po unë po them mos fol pa vërtetë, sepse këtë punë e bën projektuesit inxhinier dhe nuk e bën kryetari. Po le ta shohin se programet që jemi të bëjmë punë të mirë, edhe kemi bërë 350 projekte. Edhe këto i shohin qytetarët. Edhe vlerësojnë gjithë që kemi bërë një punë tepër të mirë. Asnjë punë se ke bërë me projekt këtë me para mos e para llogari. Çeço. Ja ke nis rrugën kohën e fundit Bashevs. Shko krye kanalizimin e mos e nërë se në vitin e ardhshëm do të më prish, ato janë para qytetarëve. Besoj janë para qytetarëve. Shumë je i pasinqert. Okej. Po vjen mirë, faleminderit. Shumë po vjen keq, domethënë, sinqerisht hera fundi që thash zëmë ta thon kur më, po garantoj që i të manipulu ekstrem. Dhe ky manipulim yti unë i frigohem që të do të më jap këto një manipulacion si tillë. Sinqerisht po them. I frigohem që më ardhi dikush me manipulu kështu. Me diktacinë më të madhe kisha pas dëshirë ta transferoj kryetarllakun te një dikush tjetër, po jo me një njerëz që manipulon në mënyrë. Këto fjalë ndëgjojnë në qytetarët e Bashevsit, shumë mirë po vjen. Edhe xhinosi janë. I kam vizituar qytetarët e Bashevsit. Kush manipulant ashtu? Kush manipulant kështu? I kam vizituar. Po faleminderit komplimenti, s'do të thonë. Jo, s'është punë komplimente, po janë manipulime ekstreme të cilat vërtet s'kan hije sepse nuk e konsideroj që është vlerë për të rëndë me posti kryetar tjetër. Si del piktuit shkok që rrugën Xhinoc. Kam qenë edhe rrugën Xhinoc, edhe në Baqevs, të gjitha kam qenë. Jo, në Baqevs si kon. E keni nis rrugën. Edhe kam qenë edhe në rrugë që nxit njerëzit me ekskajohet. Edhe aty kam qenë. Ku kanë treguar që kanë nxit ky pikërisht me ekskajohet, me prish rrugën me fotografu. Edhe ato i kam po. Po shkojmë atë me dokumenta, pret se po vjen keq. Bëj me dokument. Jo, asnjë dokument duke qenë veç janë manipulime. Ky është tender i yti, nuk është i jami. Lutem. Nuk kam asnjë tender temin. Asnjë tender temin s'kam. Jo tonin. Punëtorëve tu. Jo. Janë të administratës komunale. Hajde për atash me si po don kështu, të him pak ndryshe. Ku është stiropori i objektit të që ke marrë te podrumi? Shko gjaja ti pali. Ku është stiropori, shko gjaja ti. Jo unë spexoj. Jo unë spexoj. Ne kemi bën fasadimin e shumë objekte kolektive, ne kemi dhënë po me qytet këtë ndryshe. Çfarë doni të thoni me këtë zoti Marri? Është para po centimetra stiropor, nuk e ka vendosur asnjëherë. Është para po stiroporit i cili në bashkëpunim me banorë, banesa private. Në bashkëpunim me banorë do ta banim edhe izolimin. Nuk ka qenë disponimi i banorëve. Participojnë. Me stiropor ne kemi bërë fasadimin e objekteve të vjetra të komunës sonë dhe sot vërtet qyteti ka një pamje komplet tjetër. Nuk u kon çashtu. Nuk është ashtu. Kjo tash manipulon kur stiropori. Kjo është arsyeja. Fasad termoizoluese sipas tresave stiropor gjysmë i presuar N3 8 cm. Po mirë, dha përgjigjen. Saqë në bashkëbisedim me qytetarët kanë ndodhur kundërta. Jo, s'ka ndodhur ashtu se tenderi ka një komunë. Ne kemi ftuar qytetarët që të participojnë në mënyrë që ta me objekte të tjera keni filluar ndruar. I kemi ftuar qytetarët. Te objekti i fundit kemi filluar ashtu, po jo më herë. Po i kemi bën 4 objekte kemi fasaduar dhe ato kanë marrë një pamje komplete. A bën me të pyet të objekti. Nuk ka nevojë më të shqetësuar ty e fare. A bën me të pyet të objekti. Të objekti ku jeton ti sa herë kemi mermetuar dhe sa para kanë dhënë ata banorë? Asnjë. Pse disa herë kanë pas kërkesa banorë të banesë të Ballkanit që të bind çati fëmijëve në tokë, asnjëherë s'ke marrë masa s'ke. Objekti ku banoj unë ka rrjedh
u bën fasadimi aty objekti ka rrjedhë si iniciativë pikërisht e opozitës, sepse kryetari s'ka dashur me bën iniciativën për me bën objekt ku bën rajone dhe ka rrjedhë si propozim i opozitës. Dhe të garantoj që është bën fasadimi, po jo vetëm aty objekt, po shumë objekte. Bën fasadimin edhe pastaj tash ka mbet syni se objekti ku bën. Mirë keni bën. Se që ke përgjigjë punëtorët banesa Ballkani që me të vërtetë ke po ato çati që doin me ra edhe janë rrezik të mia. Gjithë jemi të trajtu. Po. Po gjithë jemi të trajtu, po me rënd sepse realisht kemi identifikuar më të vjetrat. Edhe objekti ku bën ajo është kulla pranë shtëpisë së shëndetit ose që ka me fes, është me tu ju ka bën kulmi dhe mendoj që kemi bën. Ka ardhur kërkesa tjetër për me rregullu liftin, ju kam shprehur gatishmërinë do të participoj edhe unë të ne ta rregullojmë së bashku. Po mos bëhet investime vetëm në banesën e kubanën kryetare. Siç u dash mas parë objekte të tjera, mas ne marr të yti, po jo të parin ku jetoni ju. Kjo është kënd. Sot i marrëm e pyeta dhe zotin Aslanaj se çka sipas jush nuk është që mund të realizohet në programin e kundërkandidatit. Që që njerë mas pari, kundërkandidati nuk ka program. Te para ditës ka pas program, sot e pas ka marrë një broshurë, pas ka prune, s'kum pa program, prej debatit parë që kemë fillu në Tribuna Channel, nuk ka pas program, edhe nuk e di programin se s'kum pas, se ka shplet as njerës ka pas. Atër premtimi, pra. E premtimi nuk ka dhënë deri më tash premtime, vetëm ka premtu për studentat e gjithë që kryejnë fakultetin të jep debatin e fundit, ka thonë ka 200 euro, ashtu jam gabim, po debatin dëgjova tonë. Ka 200 euro, po vjen mirë, në program shumë i mirë, edhe ç'ki mundësi më dhon, edhe unë kam ndihmu më dhon. Jo, po që më kam premtu, po unë kam provu me bon, sepse kam premtu për 4 vite që do ta bëj një fond për nxitjen e punësimit të ive nëpër biznese. 2 herë kam qenë në asamble. Edhe pikërisht e friga të mërshme juve nuk kanë bënë që mos me votu. Pse jo? Kam çu buxhetin me miratu, sepse keni aluduar që do të punësoni jashtë LDK-s. Jo, ne kemi dëshirë më punësoni. Po ka qenë arsytim. Gjatë mandatit nuk ka LDK përmes zyrës punësimit ka pas menduar. Gjatë mandatit juaj keni punësuar vetëm militantat të LDK-s. Jo. 2 drejtora të Aleancës kanë qenë drejtora politik, 2 drejtora janë punësuar në kohën time, ç'tash. Nuk di që kom pasur. Kush o punësu? Jo, Sali Bytyqi edhe kur tesh fonda janë 2 drejtora. Sali Bytyqin e ke lënë 3 vjet pa punë, specializon të parë, ishën dhe sis. Jo keni lënë pa punë, sepse drejtori mbetet pa punë ku t'i hub zgjerrjet. Jo keni lënë pa punë, unë e kam punë. Okej, mirë. Atëherë po shkojmë pak te punësimet e partisë politike të LDK-s. Debat kom pas më pak punë se sa sepse jo ka shumë punë. Ka shumë punë si ça. Po pëlqen, sinqerisht po pëlqen. Çdo herë do të shkojmë argumente. Asnjëherë nuk kam me fol dhe kam thonë s'du me fol pa letër, por se nuk e kam argumente do të jem më madhe juja valla. Asnjë argument hiç, vetëm ja fotni kot çështë. Po më them që pikërisht programi jem para raporti do të më nis pi raporti do të shkojmë argumente. Argumentet e ka programi jem pikërisht punësimin e njerëzve, po jo sektori publik po për shkak tash i dham nuk lën me fol. Punësime pa asnjë proces të rekrutimit. Të gjeturat e kujt janë këto? Nga 12 mostra 5 prej tyre. Të gjeturat e kujt janë këto? Të auditorit. 12 mostra 5 prej tyre ishin punësuar pa asnjë proces të rekrutimit. Ku ekipa që kemi të shumë. Tash i gjojmë edhe këto me argumente. Me argumente që. Lutem. Shumë rregull. Po të garantoj që nuk është e vërtetë edhe auditori s'është e vërtetë? Auditori s'është e vërtetë. Po. Auditori parlamentar është organi i Parlamentit të Kosovës. Deklarata jote nuk ka vërtetë. Që kjo e jam ja. Po. Sepse opinioni e auditorit ka qenë maksimalisht pozitiv për komunimin. Lexojnë ndryshin nga ç'shkruan thonë ju? Absolutisht. E lexojmë në faqe tjetër tani. Jo, unë kam të shkruar si ça. Disa skele të ki. Ne veç pak. Lexoj të vërtetë. Çuri ki këtë që unë aty. Po që ne parë lexoj pastaj ktheni. Ja, kthej se ekip me në 1-2 në 3 ves lut tash për shkak të opinionit, auditori që përshënjë. Çure ku i kitash faqe tran aty, s'ka përcakton. Gjitha këto janë shkelje, po këto kam i thon tash me argument. Që ki përpunuar apo raporti auditorit, ç'është? Kjo është shënimet. Ato janë vetë shënimet janë në Tixhan, lutem. Lexoje treshin çka po thotë, shko. Po shkruan nalt që është zyra kombëtare e auditimit. Apo shkruan. Unë tash tërson s'di të më thon. Fjalë që i citove ti nuk janë të auditorit, janë tuat personale. Valloj ti thua auditori po rran, po tash nuk po rran, po rran. Sinqerisht e morëm shumë serioze, po tuat që lexova këto janë fjalë tua. Okej, po mirë. Që ke pas punësime politike, shumë faleminderit, unë di se siç unë punoj politika jo politike. Jam kënë në Komisionin për Mbikëqyrjen e Financave Publike rreth 4 vite, po jo 4, po gati 7. Auditori ban vërtet për mirë rregullimin. Rregullori i brendshme e komunës për ndarjet e subvencioneve nuk kishte vendosur kriteret të qarta për ndarjen e subvencioneve. Unë kam thonë auditori. Kjo është auditori. Shumë rregull. Po. Mungesa e kontrollit të brendshme në rekrutimin e personelit arsimor ka rezultuar me mangësi. Janë mangësi. Nuk janë 12 mostra apo thotë, auditorat e rekrutimit në arsim të komunës, 5 prej tyre ishin punësuar pa një proces të rekrutimit.
Po pikërisht për këtë ka dhënë përgjegjësi drejtori i arsimit, i Po. cili pikërisht ka dhënë Çka ka dhënë drejtori i arsimit? Mbas listave pritëse ka. Tu ka dënu drejtori i arsimit? Jo, Tu ka dënu drejtori i listave arsimit? pritëse ku një grua që ka shkuar për shimplindës ose mësuar me një nga një staf tjetër i cili ka qenë rekrutuar për i dytë në listë. Kjo ka dhënë. Është vetëm një rast, vetëm një rast. Ligjore për garantoj gabim ka ndodhur dhe për këtë gabim nuk i hiqet koka njerit. E ka marrë një dënim minimal. Çfarë dënimi minimal me borg një vjet të Jo, gjithë? absolutisht. 6 muaj me borg? Jo. 6 muaj dënu me borg. Absolutisht, me mjete materiale u dënu diçka. Jo, dënu mas pari me borg, mas ne kanë kthy me mjete materiale. Apo me pyetën për të arsimi, për me kemi këtë për me ngrit cilësien. Po. E ke marrë punë një person që s'ka as praktik. Aty shkruan shumë mirë që duhet me pas fakultetin 4 vjeçar, duhet me pas 5 vjet përvaj pune, e ke marrë militantë të partisë e ke qenë koordinator për cilësitë e shkollat dhe stan baraktare. A është kështu as është? As s'është e vërtetë. S'është e vërtetë? E din personeli i stan baraktare. Po, sepse nuk e bën koordinatorin e cilësisë arsimit, nuk e bën kryetari, por bën drejtori i arsimit me bashkëpunim me drejtorin e shkollës. Nuk e bën kryetari. Sa të dobishme janë debatet kundër kandidatit i bëjmë një tjetër drejtori i arsimit me drejtorin e shkollës. Zoti Aslan, edhe ti mund të bësh pyetje patjetër për çështjet që Jo, unë mendoj që po dele pahishme apo sepse nuk kemi përpyet njëri tjetrin na këtu, po unë jam me prezantuar programin. Në krahasim me zotin Marrema, që premton punësimin në sektorin publik, sektorin që paguhet nga taksat dhe zatimet e qytetarëve tonë, unë premtoj punësime me kontrata të cilat i ka lirë komuna. I ka lirë 16 kontrata me bizneset të cilat do të investojnë, kanë filluar investime në zonë industriale, ku ti mbledhësh komplet numrin e premtuar të punësimit atyne dhe investimet del që diku 1000 punëtorë do të punësohen në 4 vjet të ardhshëm pikërisht në zonën industriale. Edhe 1000 janë të punuar, po del 2000 punëtorë në zonën industriale. Kjo na bën vërtet tepër të lumtur se vjen pikë komuna më suksesshme këtë drejtim. A flasim pak? Këto janë premtimet të cilat mund të realizohen sepse kemi me bazë edhe të investimet që kanë premtuar. Unë nuk thash për 1000, thash 500. Ka premtuar, edhe nuk janë të punuar 1000, po janë 750. Mos e funi shifrat. Mbi 1000 janë të punuar. Otër sipas të kokën e mirë në 750. Mbi 1000 janë të punuar. A flasim pak për transparencën e komunën ku ju thëshni zoti Asani, si qëndroni me transparencë? Po gjithmonë është një term kanë edhe kështu. Sepse po presupozoj që dini pse po ju pyes për këtë çështje. Absolutisht po. Unë mendoj që gjithmonë ka le për dëshiruar hajde transparenca dhe shpesh kapim për një faqet të komunës, faqet zyrtare të komunës, sa i bëhet dokumentacioni, sa është zhëruar. Unë mendoj që transparenca është vërtet maksimale kur të gjitha vendimet asamblesë shpallen edhe në faqet zyrtare, edhe në për tabela, kur rendi ditës për çdo asamblesë shpallet edhe dinë qytetar për çka bisedohet, kur mbe faqen e komunës prapë rendi ditës, edhe kur vendimet merren me një transparencë. Po me gazetarët si i ke punë? Me gazetarët e të rënda postën po mendoni, absolutisht konsideroj që janë gazetarë, po janë manipulantë dhe kanë ndodhur që nuk i kanë pranuar zyrë. Çështja që është ngritur në debatet e fundit, prandaj nuk e mohoj që nuk i kanë pranuar zyrë sepse manipuluesit nuk i pranuar zyrë, nuk janë gazetarë, po janë manipulantë të mëdhenj. Manipulant të kujt, në favor të kujt? Në favor të zotit Marrema. Po vjen mirë, këtë në favor të amin, qytetarët janë, se kanë treguar me 22 në favor të janë, po kanë mukonë në favor të amin me 19-in. Treguar din pse. Janë dezinformues të opinionit, dezinformues nuk e pranojnë zyrën. Transparencën e keni pas maksimalisht. Zero e keni pas. Në dy, kush e mban faqen e komunës sipas teje? E mban zyrtari për informim i komunës zoti Reshat Reshitaj në bashkëpunim me përgjegjësin për IT. E kush IT që e mban? Ai është zyrtari që ka me kontratë që ka fituar konkursin. A sa vetë paguhen me pagë aty, sa shkruan, e s'kush i marr parat? Nuk e di. Djemt e drejtorit i marrin parat. Jo. E din më mirë se unë. Djemt e drejtorit. Djemt e Sherif Berishës. Kompania në fjalë, kjo ka qenë mbajtëse e rrjetit pikërisht prej kohës sa kësaj ka vazhduar të njëjtën punë të bë. Po në atë kohë drejtori nuk u kon Sherif Berisha, te natash është drejtori dhe është konflikt interesi nëse drejtori udhëheq arsimin atë djemt e tij e marrin faqen, po. Jo. Po atëherë në porrë, unë s'ko kam mirë. Unë më qenë punëtor në një kompani e caktuar që nuk përjashtohet, por nuk është kompania e dialogit. Transparencën në komunë keni pasur mandatin juaj zero. Mush me pyetje qytetarët. Kta kanë thonë në mjetet e informimit. Flasim pak për atë çfarë cilësohet komuna juaj. Flasim edhe për vështarët, për rushin. Çfarë ofroni, çfarë do të bëni për ta? Nisim me ju, zoti Aslani. Po mendoj që lajmi i mirë është që ka filluar investimet më të mëdha në Bujqësi, pikërisht në një kompani e cila ka privatizuar para 10 viteve. Ndërmarrën bujqësori industriale, është privatizuar, por mas 10 vite kanë filluar investimet, edhe investimet këtë vit kanë qenë mjaft të mëdha, kanë filluar të regjenerohen sipërfaqe të mëdha të rreshtave, kanë filluar funksionoi podrumi i ri i Venës dhe ka filluar të prodhohen vend cilësor që po eksportohet jashtë. Lajmi i mirë është kjo, po interesi qytetarëve paradinë e rrushit dukshëm ka rënë në kohën e krizës pikërisht të vreshta. Këtë aspekt ne kemi bërë përpjekje çdo vit që të subvencionojmë prodhuesit e rrushit që të arrijmë këtë traditë kultivimit të ardhisë rrushit, po në jetën e kohë duke mos i harruar problemet të tjera bujqësore, sepse kemi subvencionuar shumë bujq me plej artificial,
shumë sera, 350 sera kemi dhënë bujqve, serat vogla të cilat kanë qenë model se si punohet, edhe kemi dhënë edhe fidonet, hardhrisht, rrushtit, plemët të ndryshme, kosheret bletëve, maqina mjesët, qumshtit, edhe gjëra tjera të cilat dukshëm bujqve tonë ja kanë lehtësu punën. Dhe sot kemi tash bujq, sidomos në pjesën perëndimore të komunës, bujq të vyshëm të nëpërbishtit dhe vende banime të tjera të cilat i mbesin gjallë ose punojnë mjaft me sukses. Në të ardhmen do të provojmë që kemi planin tonë kemi që ndërtojmë kapacitetet të cilat do të bëjnë të mundur ujitjen përmes kanaleve të ujit, sidomos sipërfaqeve të ujit, të tokave në Braneq, në Moshtisht edhe në Stonqan. Kjo do të ndihmojë shumë bujqe të veshëm të komunës tonë. Tjetër aspekt është rrisnia është 50% rritja e buxhetit për bujqësi. Unë mendoj që nuk është maksimumi i domosdoshëm, por nëse dhe Ministria e Bujqësisë do të rritë subvencione, atëherë do të afrohen paraprapësisht me bujkun ose me farmierjen e vendeve perëndimore. Kjo janë disa rrisi të programit tonë kashi bujqësisë. Për kur e ka para pa, veç më intereson për kur e ka para pa 50% rritje. A ke para pa për buxhetin e vitit? Për 4 vjet e kam para pa. A për 4 vjet, po se ke para pa për buxhetin e vitit 2014. Mirë, po shkojmë kështu. Sa i përket bujqësisë, në programin tonë 4 vjeçar ndryshon. Në rend parë nuk ka nevojë me bujqë të Randës, me ardh e moshetit të zyrave të komunës, po komuna ka më shku të bujqë të terren. Në dy, keme pas një odë bujqëve dhe një forum bujqëve. A dy ku kam e vendosë forumin e odën? Në të objektin që ke marru të famshëm që ka dështu edhe është mbyllur plot 3 vite, por rinë që kanë dështu i ke gjujt 210.000 euro, aty ka më konë selia e bujqëve të komunës të Randës. Në 3, ke premtuar çdo vjet që po thush 50%, po këtu shkojmë veç pak me argumente. Në 2014 ti kem lënë, domethënë që është planifikuar buxheti 371.000, i ke realizuar veç 330.000. Në vitin 2015 i ke para pa 407.000, i ke realizuar 366.000. Në vitin 2016 i ke para pa 408.000, i ke realizuar 389.000. Çka do të thonë? Prej vitit 2014 deri në 2016 plotësisht as 40.000 euro si ke rritë. Kam vetëm një përgjigje që demonton plotësisht, sepse e ka dhënë Instituti GAP, i cili në kusht i LDK-s, në kohë zotit Aslona, i poshtë një institut i pavarur, dhe ka dhënë besimin që pikërisht planin e bujqësisë i kemi realizuar. Si kryte po ngritë çështje bërë pyetje sot i marrë. E kemi realizuar premtimet mos në 100%. Këto mund ta shpletoni, mund ta shihni. Regjia, lutem me njofto dhe sa kemi kohë. Unë po foli të çonë po foli me argumente me shifra. Me argumente janë të Institutit GAP, i cili ka vlerësuar që kryetarëve që ka vlerësuar i ka realizuar premtimet mos në 100%. Kur ngrit çështje detyrimisht duhet përgjigjet. Prandaj shumë. Atëherë do të vazhdojmë ndryshe, domethënë subvencionet kanë morrit te drejtoria e bujqësisë, por mandatin tonë kemi dhënë sera mbi 10 ari, 5 ari 10, po jo një ari. Parasysh se një ari veç kemi otu bujqë, nuk ka mundësi, nuk ka profitabile. Ne ashtu kemi filluar me hapjen e rrugëve të bujqësisë, fusha komplet. Dhe kemi filluar me 2 projekte të reja për ujitjen e tokave në fshatin e Stonqan, diku nisën e këtër dhe në fshatin Moshtisht. Këto 2 vende ka mundësi, në vende tjera nuk ka mundësi për shkak të ndotjes komplet të lumenëve, do të thonë që është mos luftës me derën e kanalizimit. Kemi marrë 5 profesionalista, jo, ta kriju një herë, mësë ne, ta kriju në lutem. Kemi pas 5 ekspert bujqësisë, që kanë me dalë në teren, vazhdimisht, kanë me marrë me bujqët, kanë me përcaktu klasën e tokës, çfarë ka më konë, çfarë farë na kanë më mjellë, çfarë herbicide do të përdoren, edhe çfarë kultura do të përdoren. Këto ka më konë ndihmës për gjithë bujqët e komunës të Randës, dhe përgantoj që bujqësia ka më ndryshuar në mandatin ashëm 4 vjeçar. Ta shkruajmë punën e tregut të farmerëve që kemi qenë të Randë, është një donacion që është financuar prej ADAS dhe kemi formuar një treg i cili është paramenduar të jetë tërjavor. Edhe interesimi i farmerëve tonë nuk është për treg tërjavor, por një herë po ku shfrytëzohet ai tregu. Dhe është në tregun e përgjithshëm të gjatë që kemi komunën tonë. Dhe kjo ka qenë një ofertë, dhe një ndihmës që kemi bën farmerëve tonë. Për momentin duket që është e parakohshme, por ka mundësi gradualisht që të frekuentohet shumë atje për nga farmerët, dhe ne kemi rikthyer kushtet ku në atë objekt janë mundësitë shumë të mira teknike që vërtet të jetë një treg cilësor. Kur bën një punë të mirë, pastaj gjuhet se ke bërë gabume. S'ka qenë gabume fare. Absolutisht ka qenë në funksion të farmerëve tonë. Tregu i farmerëve quhet. Nuk ka mirë, nuk kam pranuar, por si çfarë? Ujësirë dhe kanalizimi. Ka me pas risi, kemi pas një treg jo javor, po ditor, një treg gjelbër në qendër të shtetit aty ku kanë përpara, edhe një po them. Atë treg e keni shfrytzuar vetëm në vitin 2016 për festar, asnjëherë s'u shfrytzuai treg. Ujësirë dhe kanalizimi, zoti Aslane, zgjidhja juaj. Po mendoj që kemi bën vërtet përpjekje maksimale, kemi identifikuar problemet që ka. Sepse ka një numër fshatrash që s'kan. Është e vërtet, ato fshat janë Budakova, me kjo Duhla, me Javori, Lushnica edhe Nishoj.
Bile për një shërën për të regoj që para 10 vjetë kemi nda mjetet, zbashku me CDI-n, kemi provu, kemi bo shpimet të mëdha edhe në 15 vend. Jo, lutëm njëshor, jo. Para 10 vjetë. Para 10 vjetë unë kam qenë kryetar, edhe është provu, mjetet janë nda dhe nuk është gjetë. Në sa ma darë që është realizu projektin, në një shok ka ndështu. 16 shpime janë bëhat, edhe së është gjetuji. Në kohën e akës, gjoja kanë gjetuji në thojse. Leni këto kohra, si do ti zgjidhë? Pikërisht 4-5 vend banime që kanë mbetë pa ujësjellës, do ti rindërtojmë ujësjellë të ri. 12 ujësjellës që me rmetime sipër. 12 ujësjellës që ekzistos, të cilët për shkak defekte ndryshme kanë pas mos funksionim normal. Edhe do t'i dorëzojmë në menaxhim në hidrogjan, si kompanie vetëm publike cila është e licencuar për menaxhimin e tyre. Dhe jemi ndërtime sipër të 4 ujësjellës të ri. Kjo e mbush me një farë formë masën më të madhe se 90%. Nëse do të vazhdojnë të jeni kryetar brenda mandatit 4 vjeçar, do të përfundojmë këto çështje? Do të përfundoj këto që thash, sepse pjesa këtyre që tash 12 plus 4 këtyre e kontraktuar, janë punë të kontraktuar që janë realizime sipër, kurse 4-5 ujësjellës të ri do të ndërtohen mandat njash. Do të marrëme? Do të fillojmë me ujësjellësin e fshatit Nishor, ku shpumet edhe është gjetuar në vitin e 2013, bazeni është ndërtuar në vitin 2013, po kryetari aktual as që ka shkuar me këshirku është tajtash se ka ditë tash për ka po mirë. Ne ashtu do të vazhdojmë me ujësjellësin në fshatin Stravoçi. Do të vazhdojmë shumë shpejt me një bazen ose rezervuar të ujit në Biraç për furnizimin e 2 lagja shumë të mëdha në komunën e Tarandës, lagja Reçanit, rruga Reçanit edhe rruga Peçanit, edhe besoj që kanë pas furnizim të mjaftueshëm për shtetin e Tarandës. Ne ashtu do të furnizojmë edhe thërnjen në përmbajtje të gjitha fshatat që kanë mbetë pa ujë, po besoj që diku në mandatin ton 4 vjeçar do të përfundon 90% të ujësjellësve në komunën e Tarandës. Sa i përket kanalizimit, asnjë rrugë në mandatin ton nuk ka më kry derisa nuk përfundon kanalizimi edhe gypi i ujit, për arsye se nëse këtë vit ndërtojmë rrugën që shpërndërton kryetari aktual dhe vitin e ardhshëm më shkumi thy ato parë janë qytetarëve, këto gabime nuk do të përsëriten, edhe asnjë projekt më në mandatin ton nuk fillon pa pas projekt kryesor, dhe ai projekt ka modernizua në arhivat e komunës sa ka menet dokument. Shembull tipik i ndërtimit juaj është ujësjellësi Krejkos, ku kemi harxuar 250.000 euro, sot janë të ndërtuar, kanë detyruar me prish rrugën edhe me rregullu. Ai nuk është vërtet 250.000, kishi pat gabim, nuk ka kushtuar 250.000, ajo ka në bashkëpunim me CDI-n, edhe ka ai projekt ka filluar edhe në Gelan, edhe në Gjinat, edhe në Leshan, edhe në Tërnë, shumë edhe ka dështuar plotësisht të Shëndetësia zoti Aslani. Shëndetësia mendoj që do të bëjmë përpjekje maksimale që ta shtojmë numrin e punëtorëve, po duke u kthyer nga specializimi, sepse veç mas 2 vite të ri 5-6 mjek do të kthehen nga specializimi i mjekësisë familjare, do të kemi numër më të madh mjekëve dhe në dispozicion do të mbulojmë territorin më shumë të ambulantave që QMF-ve. Dhe do të pajisim laboratorat në QMF, Qendra Kryesore Mjekësie Familjare, me aparaturë më moderne, sepse vërtet sot nuk janë keq. Kemi aparatura më të mira, por do të pajisim ato lokale në mënyrë që të kryejnë disa shërbime laboratorike edhe në QMF. Pastaj do të bëjmë përpjekje maksimale që këto shërbime të rriten edhe në kuptimin e furnizimit më të mirë edhe me material sanitar edhe me barna. Do ta dyfishojmë buxhetin për barna sepse konsiderojmë se disa smundje kronik patjetër do duhet t'i trajtojmë. Nuk do të presim vetëm nga lista esenciale që vjen nga Ministria e Shëndetësisë, por do të bëjmë edhe një kontingjent shtesë të barnave nga komuna. Do të fillojmë me funksionalizimin e 4 ambulantave që 4 vite i kanë mbyll, nuk kanë funksionuar në Sallagrazh Dubrav, në rrugën e Reçanit, në Blac edhe në Semetisht. Do të fillon të punoj mjeku me 2 ndryrime në viset malore në pjesën e Mushtishtit, Molanit, të Dulës, Samadraç të Çan. Do të fillojmë me laboratore në viset malore për shkak me ofru shërbime qytetarëve, domethënë laboratoret kanë me funksionu. E një ashtu do ta shtim funksion një objekt shumë i mirë që ka në parti dializës ku kryetari i komunës e ka ndërprer. Për mua është ai ka pas nevojë me funksionu për arsye se qytetarët e Tarandës 38 kanë dializë që shkojnë në Prizren, shumë më mirë është kanë me ardh 2 mjek në Prizren se sa 38 me shkuën në Prizren. Edhe pa të thonë me një kohë që kjo është nuk është projekt për arsye se kemi drejt derisa Rahoveci ka filluar para 2 vite gurtemelin e një objekti të ri, kemi shtin funksion, kemi kthy shtretët shtëpiak, kemi kthy ekipet mjekësore në terren për mi dhënë ndihmë njerëzve të moshuar, njerëz që janë me kancer dhe njerëz që janë me paralizë. Faleminderit. Unë prapë po duhet me demantu sepse më ka bërë 10 herë tu demantu, po më duket dikush më bash. Okej, s'u bën vesh, faleminderit. Kanë filluar një projekt ndërtimit të qendrës dializës para një kohë. Edhe unë ku kam marrë kryetar, kam dashur me vazhdu të njëjtin projekt. Me idenë më të mirë që të ndihmojnë dializantë mos shkojnë në Prizren, po ta kryejnë Suharekën. Edhe çka ka ndodhur? Kemi dërguar një shkresë Ministrisë së Shëndetësisë, e cila ma ka kthy. Mas 6 muaj ma ka kthy përgjigjen që në Ferrand nuk parashihet shërbime sekondare shëndetësore, nuk parashihet me pas sipas planit master të Ministrisë së Shëndetësisë me pas qendra të dializës. Dhe kjo më ka stopu. Unë jam njëri formal, juridik, i cili gjithmonë respekton një strukturë.
këto promovimet, paushale, të zotit Marrema, se që po bëjnë diçka, janë vërtet tepër nivelit tull. Po vjen mirë që po ndëgjojnë Ministria e Punës me Qenë Sociale. Po ndëgjojnë qytetarët që të thonë në. Shumë e vërtet. O shkon donacioni Komisionit Evropian Vlera shkon 500 mijë. Aparati ka pru një student i komunës Randës për Francës. Kena pas marrëveshje me spitalin regional të Prizrenit, kena pas marrëveshje, i kem qu 33 në shkollë në praktik, po kryetari komunës të gjitha projekte që në kanë vlerën kuqit i ka stopue. Në dy një ashtu. E ke ndërprej edhe projektin e shtëpisë të plegjëve në Gjinac, që ke thonë është projekti çmendur me një kohë. Po ne jem të pretenduar me hinë Bashkimin Evropian edhe ai objekt ka nevojë dhe po të garantoj se kemi këtu në jetën e përditshme. Unë falenderoj të dyve që ishit në këtë debat. Faleminderit zoti Aslanaj. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Marrema, të dyve suksese të dielën. Projektin e shtëpisë plegjë po të garantoj që kam qytet për tek. Faleminderit shumë, s'kemi më shumë kohë. Shikues nderuar, ky ishte debati për komunën e Suharekës. Ju falenderoj për vëmendje, derisa kundërkandidatët vazhdojnë të polemizojnë në një tjetër. Ne do të takohemi me kandidat për kryetar të komunave të tjera. Mirupafshim.